po ashtu publik i dashur mos harroni mundeni të dërgoni dhuratat për banorët tuaj të preferuar në websajtin itsmyon.live. Çdo të hanë dhe çdo të pramte nga ora 20 banorët kanë mundësinë që t'i hapin dhuratat bashkë me publikun dhe me i pas se çfarë mesazhe dhe çfarë video mesazhe i keni dërguar për ata. Banor Ai keni vështirë me. Wow, tjetër një kalojmë gjëre. Shumë pak banor. Jemi përsëri së bashku. Po. Ju tregova që kemi me diskutu pak për lidhjen e Albionës edhe Kenet, për një për lëme që e kam pas gjatë kësa jove, por i dëgjova edhe gjatë marketingot ishi të diskutu, të debatu. Për çka ke ajtë diskutem? Po, ma o që trunin o t'i ardisëm doli aty ke klipi me mërgimin aty filmas prajimit për cilin shkoj qajti aty, prajimin në cilin unë përlava ma Aleksin për të. Kjo, i ka futi dalë me aty ashtë, sa ka ardhë mërgimi, tek laf pas ka dashtë nga mërgimi, ti shkëllqysit, tu fut mrejnë me tëtë, vazhdu të të qesh, unë anë i të vujt të mërzit aty në dhomë edhe kash. Kash u pas ka dashtë, një laf t'i thoka mërgimi, kësa i fus ka i qesh me kjo që ka më nejgo. Ardisa, bën ta shumë e full? Hajde Albiona, nuk shpedi për cilin klip e keni fjallën. Për klip në parë fare me debatet. Qatë natë keshu në jashtu debatu me Nikin, ku ja ka njës debati me Nikin, me Magin, me Katerinën, me jënkon 3-4 veta. Edhe në keshtu bërtit shumë edhe arë mërgimi prej mrena, se tha një 2-3 herë nalë në mësë zgat një aneknej, na kem të e vazhdu, edhe kur ardhë këmë e folë, edhe ajo ke ironi, zdi veç mësë me pas njëri sy, heq me po, po si do shoftë, erdha i foli, për ta krysë ki nevojnë me kesh falidhje, edhe erdhë mërgimi foli, edhe zdashta me zgatë më ma shumë, se u bo bajata, jo ka 100 herë të e folë njëjtë në sen, he në mrena po kësë patë ku gjatë me shkëllqy sytë, ose mos me shkëllqy sytë, se nuk e ajo për shkëllqim syve, se kur jenë debate, kur jenë me nerva, s'ma mermenja që e ki ma ato për me shkëllqy sytë, po si do qoftë kjo e mu që ashtu, veç unë pëthom që sështë ashtu. A keni fjallën për klipin ku mërgimi po i dilë të mbrojtja Albiona. Hajde mrena, janë fut mrena këtu Ardis e kanë fillu, o fansat, filloj kjo, tu qesh me të modhë, o fansat, në tërgoni dhurata nesër, filmas debatit, ka që përskata që i latë nga mërgimi, ti shkër që si të fillu, tu qesh, ku harru që dhe gjë që anodhin gjithë prajimin. Hajde mërgim. Po, mazi që më konë, të më tonë, i përfshim këto, Albiona ka qenë për jashtë edhe si gjithë më së thamë, po është Nike këto që e kundrështojnë Albionën, edhe thjeshtë kur këmë dollë jashtë që këmë bu me sy, do me thonë, ndohet Nikit, si në hajgare ose Elhamës, dikujt. Edhe të ka të dhejtë pak si loja hajgare e thashë, për nështë edhe pak për një me okonë që i thashë, qysh be thashë për e thashë për gjunë e thashë Albionës ka 3-4 vetë, thashë asë, po mundin një me një. Edhe nese, këto e diktun që e kam në hajgare, edhe tani në klip që u pa ati të shajt, Albion, hinë mrena, të shë mësë diskutom, o. Edhe më në fund, kër kina hi mrena, me thunë drejten, unë nuk e di që ju më konë tani me Albionën bashkë. Edhe që hi mrena e ke bua dhe një gjast mërgëm. A, mund, foli kjo Katerina, se kjo e qënë disë ati Ardis. Po, ka qenë dhe qëtër kush. Po, për ju dini ka hoqë, se unë s'ka qenë prezent Ardis këtu për një, edhe gjatë momentit ku e ke kap Albionën për krau, je këty prap ka pjesa tjetër e banorve dhe ke bo një farë gjeste. Po, gjeste që ajgare, dhe me thonë. Jo, sështë ajgare. So, puna ke mërgimi, o puna ke ragimi, kësajt Ardisë e mufë. A ka marrë Albiona si ajgare atë mbrojtje? Nuk po ju pës juve, nuk po ju pës juve, keni t'jutam, po e pës Albionën. A ke marrë atë mbrojtje si më fonë ironia? Po ajo u pa e Ardis aty në klip, shumë mirë se ke edhe t'u kesh, bile. Kjo së di shaka mësë me kuptu aty. Po... Po ti se ki kuptu desa një këtë mërë... Ardisa, vëtë me foni! Po pësë, anë veti mu mërë e burat veti ty, aty në me konë di me kuptu, asë di me kuptu. Dhe kryve, atër fulla unë. Së ndërprej, pa. Ardisa, vëtë me foni? Hajde, Katerin. Deri në momentin që janë fut mrenja në ullë të Kauqi, Albiona se ka kuptu që ka qenë ajgare, pasaj kemi shku në aty dhe ishim duke i thënë mërgimin, ama në baja dhe pak lojën Albiona, sa aty e ka kuptu që... A, e pse kesha unë aty të himrena? Po je pënoj se Ty po të pengon, Keni, që ta kemi qartë, ty po të pengon që gjatë kohës që ti ke qenë të vujtë mas
ati asta ngjarjes që ndodhi në primin e kaluam, oh. Albiona ka qenë tukeshme mërgimin dhomën e ditës. Kjo po të pengon ty apo? Jo, ati Ardis dhe kjo e di shumë mirë. Se edhe unë për çemo një llaf me i thonë unë Elhames ose i llaf me i thonë Magit, edhe kjo kështu reagon. Edhe unë ja kam bot ditur qyp se di se sa ko e kom bezdim me këto që ke pas afrimitet e kam shumë bezdim i këtruni kjo ma po mu ka stile dhe më e bukra është që unë si jam prezentu dhe duhet me pa në klip në prajnë këtë gjo këtu mu mi këtruni qa se ki dita? Interesant qa me bo logika me ndjenje në tjetë qa nuk pas ka dit Mage, Mage po fol, te bravo te Mage, qa nuk pas ka dit kene se pun ha gali kur pun bo njerës fake kishë nuk o knoq po ti je fake mas pari vet dhe ko fake se sharu këto isha ku me fake Albiona veç pak Albiona t'ju tam veç pak se po du me dit prej Maget ketum, kjo s'ketu për zip po erdu për zip puna që niti Albionën t'u piskit edhe erdhe kjo u knaq fort i erdhi far krenarie madhe që mërgim katër ju e mbrun edhe tani shkotën dën sallën masi ksoj pi duket që Coca-Cola i rënin thojza kish mujt mujt nat kauçin e bor po la tu nat mërgim busit më fal se unë kesh aty që ula nuk ka mërgimi se mërgimi jashtë ja unë hina për po më fal edhe çat ti a po unë kum thok tani çikap shkanen janë të rrekenën le tashë çapo ban sa na se shapat shapat me bo shapat me bo aty se bën ti se bën ti zemër e vogël mos i kuj kret veç mërgimi po sot ula un kratë elit në varet turit mu çovën dolë jashtë po ti i kemi zdi të gjona, unë mos t'i kemi, ti i boke me mërgina, unë patëm me këtë s'kom pas as një afrimitet, kurse ti me të ke pas, ke bo zemra që s'ke bo dhe pa ne e kom bezdi edhe një këtë troni, kurse ti lume më në shumë, që shkohëm, që shkohëm, me marmi që do patëm gjithë banorë, patëm afrimitet nuk kam pas në të, bravo të shohë, bravo të shohë, me këtë, Ju lutem, qetësohemi tash.